Ju vjerra, keni me pas punë ma pak se vinë nuset dhe ja kryn punë, e ju vjerri, ju vjerrana. Penzionet e juve kanë mu kanë 100% me rritje, 120 janë, nëse i leni 2 muj, kanë mu kanë 240. Ju garantojmë gjatë fushatës zgjedhore, kush na voton neve, deri ditën e zgjedhjeve, turshi me arë me marë pa pare. Të dashur miq, jena këtu me start. Starti është në dy mënyra. Start politik, se tash jena zgjedhjet, fushatat zgjedhore, pothuajse na i qitën në mend. Çdo televizion, çdo debat politik mrena startimit, të rrenave, dallavereve, premtimeve, gjithçka me politikë. Starti po vjen, ju qytetar, ju lutna të jeni të vetëdijshëm, të jeni solidar, të jeni shpirt të mirë, e zemër ngritur, e të votoni. E votoni, e kur të vinë zgjedhjet, tash ju premtojmë. Ju premtojmë që kena m'ja vshti pulat në friz. Kena m'ja ndreq frizat më të mëdhej se sa i keni pas për m'ja vëzon turshit, kena m'ja vëzon laknat. Laknat për turshi që me pi rastoj, për ton dimrin mos me pas gajle. Kena m'ja bo dritën. Kena m'ja bo dritën, po ndesh me qiri, ajo drita, ku të nalet rryma, i keni qira dritë bani. Do me thonë, i kena tëna premtimet zgjedhore për këtë dynja rrena, ju nuse, kush keni mu martu si vjet, e keni mu martu edhe 4 vjet, ku tina në pushtet na, dine që keni mu kanë nuset ma të mira, frizerkën keni me pas me 30% zbritje. Ju vjerra, keni me pas punë ma pak se vinë nuset dhe ja kryn punë. Do me thonë, vjerrat kanë mu kanë ma të mira sepse kanë me pas punë ma pak. Ju burra, po thojna për djemtri, që keni mu martu kësaj vere, edhe këte me 4 vjet, nëse na votoni neve, keni mu kanë djemt ma të mirë që ekziston najherë. Paret e juve, nëse punoni, keni me pas, nëse s'punoni, s'keni me pas, s'ka ku, pa punë, s'ka pare, e ju vjerri, ju vjerrana. Penzionet e juve kanë mu kanë 100% me rritje, 120 janë, nëse i leni 2 muj, kanë mu kanë 240. Na premtojmë, nëse nuk i hekni paret për 12 muj, keni mi marrë pare troq. Do me thonë, banka nuk ja vhek. I fëmija kanë mi pas shtesat e veta që shi kanë, këto nashti ka rritje, nëse nuk i hekni, kanë mi mush, nëse i hekni, s'ka se i hekni. Do me thonë, unë e tham, ju premtoj që nëse më ban këtë juve, fëmijëve nuk ja vhekni 20 euro, dine që keni me pas në fund vitit një troq të pareve për juve. Ajte pa? Turshit, ju garantojmë gjatë fushatës zgjedhore, kush na voton neve, deri ditën e zgjedhjeve, turshi me arë me marë pa pare, speca, patligjana, kastraveca ose sallata, keni me ardhë edhe lakna besa, plus një lak të kuqe e keni gratis. Kjo startimi. E, shkojna te finishi tash. E, këto ka dal. Ka dal bek se ka hendek, Mirija mirë ka thonë, mos o mashtro bebi, mua që më ke zonë, ngënëm. Finish, zgjedhjet u krytën, premtimet mbarun, finishit pidhojna fund, edhe nga shapju thëmë. Jo që keni ditë me votu, e keni me ditë ka me neru, 4 vjet, vallaj, mos o firë se dhe numri ka me ndru.